Afrimi i sezonit turistik ka rikthyer te bizneset shqetësimin për gjetjen e punonjësve. Supermarketit në Gjirokastër thonë se ende i kanë stafe të paplotësuara, pasi po ndeshin vështirësi për punonjës të kualifikuar. Para 10-12 vjetësh që kanë filluar këtë punë, diskutoi për njerëz profesionistë të fushës. Edhe në vitet të tëra në vazhdim kemi bërë përpjekje të vazhdueshme për t'i trajnuar këta njerëz. Tani nuk flasim për njerëz profesionistë, tani flasim për duar pune. Sepse turizmi do njerëz, do duar për të shërbyer. Për të mbajtur ata pak punonjës që kanë, janë detyruar t'i paguajnë për gjatë të gjithë vitit dhe jo vetëm për muajt e sezonit veror. Problematika është, ne po i mbajmë njerëzit në punë ata që kemi, stafet tona, edhe në këto ditë që nuk janë pak, po janë rreth 5 muaj, që nuk ka asnjëri ose që ka aktivitete shumë të pakta, po i mbajmë me të gjitha, me paga, me sigurime, me çdo gjë, edhe pa ardhur në punë, për t'i patur për pjesën e sezonit e vështirësh. Nevoja për punonjës ndihet edhe në kërkesat e larta që si për marsit u drejtojnë zyrave të punës, por kontratat që zgjedhin të nënshkruajnë të rinjt janë sezonale. Kemi një fluks në shtim me afrimin e sezonit turistik, që kemi rritje të kërkesave të subjekteve për staf të ri, për staf të kualifikuar. Ne përpiqemi që këto kontrata të jenë afatgjata. Por ka edhe sezonale, sepse janë dhe të rinjtë ata që ndërhyjnë në këtë treg të punës dhe kërkojnë edhe punë sezonale. Turizmi nuk është i vetmi sektor që vuan mungesën e punonjësve. Ndërtimi, buqësia dhe fasonerit, po ashtu, kanë të njëjtin problem.